Filloi në qytetin e Pogradec si tjava e dytë e kurseve trajnuese për shpëtimin e jetës në det dhe liqen. Agjensia Kombëtare Turizmit dhe Qendra Kombëtare Urgjencës Mjekësore u ndalën fillimisht pranë pushuesve në liqen dhe më pas tek punonjësit e bashkisë me kurse trajnuese të shpëtimit të jetës në rast rrezik mbytyje në ujërat e liqenit. Drejtori i Agjencisë Kombëtare të Turizmit, Ardi Collaku, shprehet se numri rojeve breg liqenore dhe bregdetare është rritur ndjeshëm këtë vit dhe se është detyrë subjekteve që administrojnë plazhet private krahas bashkisë së qytetit që të vendosin roje. Natyrisht që gjatë sezonit veror nevojitet një strukturë përkatëse që duhet mbuloj këto problematika apo duhet të mbuloj pjesën e zonale të plazheve përkatëse sepse ne e dimë që gjatë sezonit veror kemi edhe numrin më të madh të pushuesve. Roje bregdetare faktikisht kemi më shumë sepse përveç trajnimeve që ne jemi duke bërë, gjithashtu kemi edhe një federatë të zhyzve, të zhytësve dhe të sporteve nënujore, e cila ka bërë dhe disa trajnime të tjera, ka nxjerr 23 certifikime të para, është një detyrim ligjor, është një kusht që duhet ta përmbushin, pasi në rast të kundër bashkia, njësia e qeverisë vendore apo inspektoriati përkatës i turizmit do të marrin masat konkrete, masa administrative, kundrejt atyre që nuk i plotësojnë këto kritere. Është shumë mirë që kryejnë këto lloj aktivitetesh. Pa diskutim që shoqëria ka më nevojë për më shumë informim. Në trajnim u shpjegua me detaje se si duhet vepruar në rastet kur konstatojmë rrezikun e mbytyjes së një pushuesi dhe hapat që duhet ndjekur për të mos rrezikuar dhe jetën tonë nëse si qytetar i thjeshtë apo si lifeguard. Ndërsa u fole dhe për shenja tregues dhe tabela të cilat duhet afishohen për turistët në vendet publike.